Mi se gënjarë në këtë dit të ente, mbrëmje të ditës së ente, 27 prill 2023 në Fake Off. Si gjithmonë e drejtuar, e moderuar nga Argoni dhe nga Jeffrey, duke sjellë këtu lajmin e fundit. Por, në qoftë se do bëjmë një kthim mbrapa, gjatë këtij një muaj gjysëm, ka një reagim nga opozita, qoftë edhe disa të pavarur, që anët e mojnë, mallkojnë qeverin apo dhe majorancën. Se fishek zjarë, gjëra, kështu kupton, jo po i shajnë pa shkake, pa arsye tjera, dhe unë ju them, bëni shumë gabim dhe kafshoni gjuhën. Sepse fushata elektorale duhet trajtohet si një fest, ashtu si kurse e trajton, u dhe isi yni madhë, si kalkur, u dhe isi, Edirama. Edirama. Pse arrova në nëse. Dhe tani, ku është bukuria? Si fushatat e grurit, më gëzime. Po, ta mam, pa mam. Qa gëzime? Po, si ajë kënga të në festën e grurit, shpo binte e gërneta, e mizë e qeja, johda ba johda, e qlule ka sot jeta, o, o, që doja, shamino në vanë vale, o, pa more dje, mor dje ma, sot nuk kemi hale, hale. Qardoni, qardoni. Ja, po, qardoni, lërit punon njerëzit, lërit punon njerëzit. Vrisni mëndjen, jo, po kjo, pse mbëlli pem, pse u shtua lumi, pse, ta e, të vi tjetra në kul në fushate, dhe të deklaroj Manchester City, bëhet pjesë e Superligës Shqiptare. Ka gëzimet e mafa. Manchester City në Shqipëri. E kuptoni, jo, miqë, se qëfar... Dalë ti më të shumë atroj. Se? Jo në Superligën tonë. Manchester City? Si lë akademin këtu, ben, do më thënë, disa ekipe zinxhirë, dhe pasaj transferohet komplet. Dhe ku shritet pasaj shkoni me në Manchester? Ashtë i fidanisht e këtu të këne. Qa dhe më... Po qa do një, pëse mos vendet a bënde këtë fitanishtë në Greqi, në Turqia diku tjetër, po ku, në Durrës? Jemi në Manchester, jemi duke këthyrë për Shqipëri, me një marveshje cila në bën krenar, për të pasur një shkollë futbolë dhe një akademi ekselente për fëmijet e Durrësit, Shqipërisë dhe gjithë Balkanet. E këtonë është me gjithë Balkanin, ore. O Gjefri, po kjo akademia, se tashti, me sa mora vesh unë ishte me ndërhyrjen direkte të këtij Alabar. E asaj ka Alabar, Alabar. Ati që do bëja të portin e Matiatit, po. Shkurt, po. Edhe ç'a interesi ka, domethënë që do vi Manchesteri këtu, po me stadiumin një ka Durrësi. Se duhet disa stadiume, si mund ta përballoj akademinë edhe për gjithë Ballkanin. Pra aty një stadium është. Po pse e ka naiv, do bën disa më. Stadiumi Lokomotiva. Do bën disa stadiume dhe më kryesori. Po. Mësoje këtë, po mos Jo. Jo, mondi për... Dohet unikat në botë. Dohet në kalë, dohet rishi kalë. Unikal, goni. A, unik. I vetëmi, mo, i vetëmi. Aha. Do më dhe në stadiumi dohet një komardare madhe. Do fryet platforma, do bëtë fusha 50 me... Si këto... Në det këto si... Gomone. Gomone, e. Dohet gomone gigante. Gigante, mo, goni. Bën shkallët pasaj, kuri njerëzit, portat, shtrojt dhe ndina me bardhe, ja, ka qështë... Në gomone! Po në gomone... Po sa i tonë tjetë stadium Lëvizës? Stadium Lëvizës... E do nëzina ata në detë ashtu, a, po po bënë detë i bëgdolka pa? Unë dje dalga në atë stadium, a bëni, të qarë fruam. Mire, mora dhe shtë arritë to, budaliqet s'kanë të sosur nga e. E, mirë. Po shumë mirë, mjaftoj që këj popull i hapa, qënë si ka. E rësishme e që gomerët janë më të forë se kur, tani për të bëbaluar fushatën. O, Gjefri, se të vura rrët që po bërtisi në telefon, të vura ma bëre, me kë përvëzieshe? O, me atë, me dhe gjatë. Me kë, pse? Me dhe gjatë në tjo. Unë, që sa më gjithë. Ka gjithë në erion braqa dhe ka gjithë gjumë. Ati ku ketë drejtë, më tha, ngrije zërë. Se qaj dhe ti?
S'ka rritur rrogat e deputet, mo, i ka len si që kanë qenë. Qa thua tje? Ja uriti, kujt nuk ka uriti, i thanë deputet, jo. Po ne do na rritesh. Po ty kush të soli këtë shqetësim? Po këta deputetet. Derë deputetet, pse ishin bledhur këta në komision, edhe këshin në thënë që duham rrogat? Ama jo. Qa po, thua mundi? Dëgjohet, më dëgjohet ti. Parlamenti kërkon, a, blokon rritje në pagave. Deputetit, deputetet duham edhe ne rritje. Lanë namë me zishtu në muaj në agonit. Për dhe për emanë, së të ashti, janë dhe deputetit. Mendo që pozicion në ata. Qa të po mundi? Ku shë disa marim? Ata marim dhe djeta, që ti? Mirë më djeta marim, po... Sa e kap... Ku doktori, ku më susi, e deputet, ore. Edhe pasaj themi neve se do korruptohen, si do korruptohen. Qa dhe bëje deputeti, dhe të mida, që ashi? Gjula kamerë të në tashë, jo, në 2025 në kur të jemi dhe në të dy atërin leta. A fluar, jemi leta. Ha? Seriozisht e ke? Jo, mimi këta di me fjallë po. Edhe, jo, e di pse, se njësër nga kjo pati dhe një indignat populore. Populli më indignat më shumë se deputetet. Që deputetet kanë rruga të ullëta, se faktikisht. Rrug, pa dhe, majti soni i pyëti. Soni. Pyeste njerëzit? Pyeti njerëzit. U shkita ati më? Po, mundi i kështë thamë. Se më thamë mundi, mos ta marrë se s'duat i bje drejtorit në qafë, tha për ty. Kupton? Edhe bajti i pyeti një. Shko si reagojnë, qa mobilizimi, po bledin para për deputetat. Parlamenti ka blokuar rritjen e pagave, për shkak se deputetet janë ankuar. Për çfarë do thoni ju? Sepse dhe ata duan rritje rrogash. Kjo është e thjeshtë për qytetarët. A meritojnë edhe deputetët rritje rrogash? Tja ulu që ti rritesh. Tja ulu çfarë? Një rrogë normale. O jam pesenist. Po onë që s'përrite, që do të bëjmë? E marrë, po pra. Do të luras, e të bërtas. Që gjë shumë vepim i gabum. I gabum. Pa matër. I pa matër, farë, i që problem. Po për në kanë që jemi neve, janë... Sa ata të pak në kanë bukë, thanë? Bukë, ata kanë bukë, makina, e që nuk kanë ata. Deputetët gjithë jetë me rrogë të mëdhaja kanë qanë. Edhe tani prapë me rrogë kërkojnë rritjen e rrogës, prapë rrogë të mëdhaja kërkojnë. Po në blokojnë dhe neve? Po. Rrogat i marrin të majme. Rrogat. Dhe kërkojnë prapë rritje, po e mendonë? Dietat i marrin. Telefonin e kanë, më duke se kanë 20.000 lek të reja në muaj për telefonin. Plus, djetat e tjera, që kanë edhe po mos jetë me banim në Tiran, marim prapë se në nëse po jetorin në Tiran, pra ndaj, si u be reforma teritoriale, duhet berdhe dhe reforma në parlament. Për Shqiprin nuk është e nevojshme 120 deputet, për Shqiprin është e nevojshme 100 deputet, për mendimin tim dhe janë shumë. Që kërkojnë me deputetet që kanë jo më pak se... Jo më pak se 3 milion. Jo më pak se 3 milion e kanë ata. A 3 milion në muaj, thoni? Po në muaj, po unë jam pensionist. Si kam 200.000. Si e mendojnë ata? Nuk hedhin njërë sytë kërë këte nga ata. Thonë populli është fukara. Atere, lini juve një të dhjetën e rogës. Lerja një këture fukare njëve. Sa mirë do të mbaj njërëzit në pëllem dorët. Po ju kur kërkoni, hani thelë në madhe, në shidoni dhe bishtin fare, gjysëm në mishit mërdër. Deputetët kërkojnë dhe ata rritje rrogash. Po pse pa kanë marra da? Po në qofë se kanë leka të pse kërkojnë marrin prap? Edhe blokojnë rritjen e rrogave në përgjësi? Të kujtë, vetat? Jo. Kryeministri, qeveria ka dalë dhe ka thënë do kemi rritje pagash. Po sa të marrin vota të ka dhe? Të gjinje i mashtroj, se haku i popull, haku lajkë. E ako laj thonë? O, e kësa herë ka nga nëse herë do të haj? Neve duan buk, uj, drita, rrug, vënd e rrgjitimi, kemi tonë? Gjiso rrug jemi në gjithë gropa, që do meti? E mëse herë këtu t'i rrana? Po, rrugo e dhe jelë me motu i bëjë. Ha? O, përdi? Imagino, dhe sa bukur e thaj, pse mos heqin pak nga vetja, po t'u ajapin qytetarëve, pensionistëve. Pensionistëve, pa. Po si ngjan njëri këtë tigri Tiranës, kjo s'me rrog fare, marrë burë. Tre rroga në muaj, kjo i falë. Po që i... Që dhurovi... E më që tha nuk dua rroga... E, ta, nuk dua, unë e ledhe tre muaj rrogë nuk e marë. E se kjo ishte e flak për flak me atët e New Yorku, tha që dua 1 euro në muaj. Rrogë? Rrogë. Normale se kjo,
Kur ti mbarojnë lekët e fiqve këti, o Xhefri, sa fiq ka shitur. Fiq ka shitur dhe të njëmë dhe të thatë, po, pala fiqe, që i thonë. Pala fiqe, po. Edhe bukura ishte që kishë vajtë në këto takimet, tha për këta të opozitës. Këta janë sapuni dhe detergjendi për të larë fytyrën e Saliut. O bë ky të flasi për doktorin. Ej, o Xhefri. Ma ndje disa për tyre nxjerrin edhe gishtin e mesit kur kërkojnë të votohen nga populli me gishtin e mesit. Turpi madh. Turpi madh. Viti 2023. Prandaj ka drejtë e Tilda, duhet diploma e gjimnazit dhe prandaj quhet diploma e maturës, e pjekjes. Se një njeri i pjekur në 2023 nuk nxjerr gishtin e mesit për të kërkuar vota. Edhe për të lidhur kontratë që ti shërbej dikujt. E merrni ju dikon në punë që ju nxjerr gishtin e mesit? Po. Turp. Po. Po nuk është ky problemi më i madh, problemi më i madh është që ata janë sapun dhe detergjent për fytyrën që nuk lahet dot Saliut dhe Ilirit. Ky është problemi më i madh se gishtat dhe se diplomat. E të mërshme, Xhefri. Donë këta përdoren për të larë fytyrën e... Po shumë bukur, këta e tha bukur shumë. Bukur e... Konfucës, ky është filozof. A, duhet të mbaroj direkt e këtë diploma e shkollës mes me pjekuria. Se ky është i pjekur. Pastaj, i kje duan shumë populli. Akullore shpërndante kjo. Akullore. Kjo, ti këtë... Tani orë tani. A, më tani. A, o, Xhefri. A, shikoj. A, më grupi që bëtë. Ne jemi samista, ke bëri super shkollin në shumë... Ere ne jemi samista, me qëra fjalla. Zemra si ti, qa bëhet? Ma zemra. Dysho, a mund t'i qera shumë një akullore? A mund t'ua shërbej unë akullore? Dhe mi apëshin paltoreza? Tani, doni me kaush apo doni me... Me kaush. Me kaush. Me qa shi e do? Me karamel. Me karamel. Karameli është? Hajde akullore po! Tu. Akullore me vanilja! Akullore me fruta pili po hajde! Të bëftë mirë. Zemra ti me qa do? Me jogurt. Me jogurt? Do dy shi apo një? Një. Një. Bëf mirë, rogë Samiu. Lali po ty, edhe ti ke Samiu ja? Po. Se po mos ishe ke Samiu, shko ke kjerë. Mondi. E ti me qa do? Hapi sytë. Kjo është fushat, o mondi. Nderoni Samiu në e. Edhe ju e Samiu t'jeni? Edhe unë ish Samiste, po... Ju të Samiu... Akullorët të zemë. Ja, pa leta një akullorët vogë dhe ta, ja, plalit të në. Zemra, kek shumë e mështi këtu. Kushe ishe Samiu? Ishe Samiu. Kushe ishe Matilda? Samiu, falenderit shumë, po vjetë të bëjmë një selfie. Funcionë, ministra! Êshtë kjo më... Kjo... Më nësteriliu. Më nësteriliu. Kjo mori akullore për njëshe, kjo pa kontroluar edhe e shëndet si... Si, po e ta japi e nga duar ta i dhe mos ta i kjo. Djetë pa të ushë... E pe ishte me doreza. E mori doreza. A je Xhefri tani vërë. Kujtesi. Jete, mbarojnë me akullore tani? Shqipet... Qa do bëjnë? Duhet konsumuar, duhet djegur akullore. Dhe djegur e dhe... Palestër. Që palestër, në kërcim të thash, ore? Urda. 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 Shqo. E se ka shqo. Po ta, shikoj. A, të bëftë motra ti. O shpy ti motrës. Këtërja të, urda. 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 Një pëllë që mjëllë vetës. Kusha? Ky? Ky vë dhe në burg. Dhe në burg. A burg. Kore do shkoj në burg të tash? E ka të sigur të vëndinë. Në burg. Nga. Po e ti, me vesh apo jo, me kefleta apo jo? Më s'ma trash dhe një mërë. Po të trash keme të, kur s'kupton? Po bësh si kopan të kaminat. Alright, alright. Po? Mona. Mona. Mona e tha. Ti këtë e misi me monën. Se monën, jo. E shikoj të pa shpres, pra pa jetë, pa ngjyrë. Gjë që është si një lule cila pavarësisht se mund të ketë pak ngjyrë të gjelbërt, është drejt vyshkes saj, drejt mbylljes ciklit. Si puna sa Emir Tahirit, jo se i bëri sa Emir Tahirit kanabizimin e Shqipërisë, me urdhërin e vetë, me mundin e vetë, po e bëri me urdhër të ati tjetrit lartë. Dhe ky zotria është në mbylljen e ciklit të politik për shkak të urdhrave të Edi Ramës dhe sot o do të jeti detyruar që të vendosi fajtor që më ka dhënë urdhrat Edi Rama, ose do të marri vetë gjërat për sipër. Të thash? Mos e shes, apo jo. Kush ta shesi? Rama.
Por ama apo që të shitur gjë në parfare. Të shet pa arritur të vesh. Po si ta bëj këtu me parë? Kush është ai? Ky, ky më ka urdhëruar. Atë ska. O Jeffrey, e hyp më karrigës tak, heq karrigën më buri dhe atë. O çafleta, nuk diskutoj ti. Rrjedhë ke gjetur mua betim me mua? Jo, jo, unë. Se sot në mëngjes të solla një pije të jashtëzakonshme. Ezi freskur më bie atë për bërsin me vezë. Të thash pra, katër vezë ti rrafësh fort. Pa pa pa. Po, çdo herë para çfarë? Katër, katër. Katër të kam thënë. Ëmi, katër. Katër, domethënë është mirë, me fjalë, sepse fixhani nuk është plot. Si bëj fixhani plot me dy vezë? Jo, jo. Sepse konsumi i vezës së zogzave është si të merrni një tablet multivitamin natyrale. Sepse veza reja ka diellin brenda. E heqim këtë. Ti përsëri ngelesh një gomar i madh. Ëndër publicitet. Publicitet. Ora ki e i nat masë dhe zilje si duash. Ky është si Chaplin i morbur, Edi Rama. Humorist vet, regjizor vet, skenarist vet, piktor vet, muzikant vet, të gjitha apo të gjitha vet, të gjitha vet, vet, s'ka. Po të mbajnë të rrë staf në më. Po ta e vetëm bëjmë freskë për të. Atë. Po freskë, freskë. Për shumë për vjallë, janë atëja, Elena e shikon majta zjatës, të punke. Po, nuk ishte momenti dje që flisë me Erionin, Erionin shkret po qirë, po grisej, kurse kjo ishte këshu. Si e vizhë njëmë të shikon dhe kjellin, po le, tani kurse dopsi ka gratë. Se nuk më pëlqeu deklarata e doktorit ta që është mizogjen. Qësh? Mizogjen. Mizogjen. Ja, o ti. Qare, më qarë fjallë, të është ki? Mizogjen, o Gjefri. Tar, mizogjen është që urejnë gratë, si shikon do të me sy. Ja fut kod doktor, jo doktor. Because... Because I love you. Po, doktor. Ja doktor, ka si. Ka bërë 8% qeveris me gratë, dhe urejnë gratë. Në fillim fare, kur unë zgjodha kryetari Partisë Socialiste dhe bëra atë gjiron e parë për të takuar me gjithë bazën, mbeta shumë i shqetësuar, ja gjithë kohës kam fakti që në të gjitha takimet që bëja në qytet në qytet, kishte shumë pak ose as pak gra. Dhe momenti i parë që kam marrë frymë dhe thash, në qovë se ne shtymë për para për të hapur dyret për gratë, kjo është e mundur, ishte ku erdha dhe bërë atakimin në Partinë Socialiste të Fjerit. Hapë një dyret për gratë se ka ndodhur dhe në për zonat saktuara, në për organizatet saktuara që më thoshin, po s'ka gra këtu më shëpë. Dhe vetëmja përgjigje që më vindin aty shumë dhe po mirë, më kush ju juve, kush ju ka pjellë. Dhe kur shkojnë në shpi, kë gjeni në shpi aty, apo ikni me njëri tjetrin? A jo, në shpi, janë ato, mos janë për parti, në fakt, e vërtet është ndryshe, sa më shumë partia ketë gra dhe vajza, aq më shumë partia fiton sepse ka gra dhe vajza shumë. E më mundi, rilar dhe poshtë, ri me Gjefri ti dhe të hape fjallet të shkon me Gjefri, bëdo va. Se ku shkon në shpi të pretë Gjefri ti. Ja. Ua bëri mirë, tërgoj vëndin burrave. Mirë u bërë. Edhe qa bëri pastaj. Të qojnë gjithë burrat në këmë, të ngrirë burrat ta. A, kjo. Tani, dua që gjithë burrat të qojnë këmë. Gratë mund të rinullur, burrat gjithë më këmë, këmë, gjithë. Qo ti me barkur e madhje, qo. Gjithë burrat në këmë, gjithë burrat në këmë, qo. Gjithë burat, gratë dhe trinullur, burat në këmë, gjithë dhe tani një duartrokitje të stuishme për Raimondën, e cila ju ka qëndruar në këmë tre mandate resht dhe meriton të gjithë respektin, meriton të gjithë dashurin, të gjithë mirënjohjen tuaj. Duartrokit, mëre, Të stuishme. Duartrokit. Mondi, duartrokit, mondi. Të bafta. Duartrokit, mondi. Ani mu se u lodhët. Si. Edhe delet në nuk i drejton do të kështu. Jo, ka sinkrono. Ka sinkrono, fare, shko. Edhe në kinë të ishte odhejs, kjo jo mblit e kinës. 1 miliard e gjusë kinës, kjo vinde në rjeshtë. Ti thoshe gjithë, qoni, qoni.
sepse ky ngriti parasysh se dikur ky ka thënë që burrat nuk ngrihen. Nuk mund dot ju të bllokoni asgjë dhe pengoni asgjë. Dhe për më tepër pastaj kur fillojnë ato përcënimet, jo po shiko këtu se do ngrihet, ta do ngrihen ata, kjo e ngritjes është thiri thiri të ngrihet, ai i shkreti kokë ulur s'të përgjigjet dot. Se po, është poezi që e di doktori këtu, pyetën i doktorin se e di mirë ai këtu. Domthon tani që bërtit ti këtyre burrave, ata me zi ngriheshin. Se ky flos, ky u thriste ngrihuni, ata hiç. Ata mbani kokën poshtë. Se ky është interpretimi. Domthon që ai grisë grisë në fjalë dhe ai shkreti për ata të shkretët pra, kokën poshtë. Po vjen nga turpi. Ti do ngrihesh Jeffrey? Ti ngritur i tërë, ngritur i tërë. Pjem dhati se pastaj atë që të thash unë ty, ajo që thua ti alternim, i thon ndërthurje. Po. Pastaj në patos se e mori radh. Në Roskovec se bëri këtë. Që ngriti burrat. Të njëjtën vallë kështu janë, po ndrojnë mizat. Si të njëjtën vallë. Po kjo është vallë çmendurie më. Kjo o ta hëngsha më hëngsha. E. Po dallaj. Më hëngsha lëshoju. Më hëngsha, ta hëngsha. Ta hëngsha shpirtin, ta hëngsha zemrën, vetëm për para, vetëm për para. Ja, për shembull njëri ngopet shpejt, e le do të vallën. Jo, do ta lësh të hanë të tjerët. E, hanë të tjerët. Hanë të tjerët. Hajde, hajde, gratë, gratë. Hajde, më mundi, qo, mundi. Hajde, hajde. Qo, hajde, jo, e mundi. Ha ullu për mundi. Hajde. Hajde. Hajde, hajde, gratë, hajde. Hajde, gratë. Monda, gratë të kanë mbështetur gjithë këto vite, tani bashkë me gratë duhet të kërcesh. Hajde, më, o gratë. Janë gratë, pa janë burrat. Tani qohëni dhe burrat, se e shofë që vdijet nga zilia. Hajde, më. Shumë përinde. Është në hitin e vetë. Ky të vjen në Itali, presin kështu Jeffrey? Se në Turqi e di. Po çfarë flet? A? Ku do që të vej, jo vetëm në Itali. Jo, në rastet e tilla, se ne duhet të ulur entuziazmi. Dhe duhet bërë me ndërthurje. Ishte kërcimi tani, do ishte mirë që të ecim për para, ecim për para, vaj publicitet. Se do një ndërprerje. Publicitet. Bravo, bravo, më pëlqeve. Pastaj edhe tjetra që më pëlqen mua që nuk i ndajmë për të bërë fotografi. Nuk mbarojmë emisionin ti që më lutesh mua bëjmë një foto? Na presin aty në korridor. Jo, jo, ti më lutesh mua për të bërë foto. Se semi bash një ditë më thua të bëjmë fotografi. E pa mirë më, edhe është kënaqësia ime pse. Edhe njëra nga ato i tha dua të bëj. E ke para apo jo? Jo, jo. Pas kursimit shikoje, shikoje. Fitore, fitore, fitore! Një fus një plenë sa... Pa e fotografia, u bërë. Ere, ku vajtë t'i pa e tëre, fotografi! E, edhe... Të kujtët ajo gruaj në kamës që kërceu me... Shkema të? U bë vi, por... E të gjove ti? Po vi, po vi. Po, shikoj, shikoj. Urdo. Ja. Kërceu? Po. Urdo pasoja. Vito, mos vito do të në rrugë. Urdo. Urdo. Si ndihem? Ndihem shumë mirë. Ishte kënajsi, u argëtuam, u bëllë, kënajsi për mua. I thash, ju po e kërkoni të takojni me krye ministri, dhe së po takojni do të. Dërsa, unë kërceva, që të thosh nga tjetër? Gjithë pazari, po të vaj se sa të dalë unë, sa një njëri, sa një tjetër. Sa një. Mirë. Kur do kërcej unë me këtë të bëhem VIP? Të dalën të nagron njëri, agron tjetëri rrugëve, kupton? Dhe kërcen, e. Edhe e ke parasysh atë... Atë filmin që kanë luajtur ata aktorët e estradës Tiranës. U, ka luajtur dhe ti, ka qenë qenë aty ti. Qeni, që. Qeni, cili qeni ishe ti Gjefri aty? Shtatë. Qeni shtatë, që vajtën të knafia? E, vajtën të vrisim darat, e, po në të vrisim darat. E, pa, ja, shikoj.
Të kemi zgjedhur të parën e fshatit? Ma vjen keq? Do të aftundesh mirë në vje. Pa tjetër shoku Filo, të paqim sa male të paqim. Roni jume. Është një nderi madh për mua që një kooperativiste e thjesht të tund dy bekun sonte. Ta vje. E çfarë kam qenë? Dona, bësh ta kafe të mirë aty? Po Filo, shoku Filo, ja erdha. E kuptove, Gjefri? Ha? Ne ta të groja force madhe. Se ti je mizogjen. Ishte diçka për të bërë me dashurinë. Ju takofshim nesër në Onë Jeffrey, në Albania.